6 fitore radhazi të Tiranës përfshir edhe kupën. Besoj se askush nuk e kishte vendosur në dyshim që çmimi për trajnerin më të mirë të muajit prill do të shkonte për trajnerin Orges Shehi. Në fakt është trofeu i dytë që ai merr nga Oversport. Shehi, përshëndetje dhe fillimisht të uroj për këtë çmim edhe pse simbolik. Faleminderit, unë kam marrë herë tjetër këtë çmim dhe atëherë pata deklaruar që mirë është të çmimet i marrësh në fund sezonit, sepse aty janë muajt më të rëndësishëm. Kështu që jam i lumtur që kam marrë këtë çmim, sepse nuk është vetëm për mua, por është në tërësi performancës skuadrës. Shpresojmë që edhe muajin tjetër të bëjmë po kaq mirë sa bëmë të muaj. Dhe gjithashtu faleminderit për intervistën. Tani kam mundësi që të flasim kështu ball për ball dhe jo nga studio e Tibogolit e për të vijuar këtu. Sa e vështirë është për një trajner që pasi skuadra e ti humb ose bën një lojë as pak të mirë, do të duhet që pastaj të dalë të flasë në media, të dëgjoj dhe të pranoj kritikat e analistëve apo edhe ndonjë ngacmim të vogël? Shiko, pas ndeshjes, sigurisht që intervistat janë, si të themi, përcipta, sepse nuk të prekët çdo element. Sigurisht që u mendoj që për njerëzit profesionistë, dalja pas çdo lloj rezultati është një respekt për gjithë audiencën, për median, por edhe për gjithë tifozët që atë çka ti ke parë gjatë lojës, edhe pse thash pak më parë për Ciptas, ta përcjellësh dhe të thuash mendimin tënd. Atëherë dalim direkt dhe në temë. Pas humbjes me Kuksin, kur unë ju pyeta se pse kjo Tiranë nuk arrin që ti marri 3 apo 4 fitore radhazi, ju më thatë që sepse kjo Tiranë nuk është e njëjta me atë që ishte vjet. Atëherë çfarë ndryshoi? Çfarë ndodhi që në këtë pikë decisive të kampionatit ju i dhatë pikërisht fund këtyre oscilacioneve? Tani është vërtet që ne përgjatë këtij viti kemi pas ndryshime të mëdha, si në ver, por edhe në janar. Dhe duke pas ndryshime të mëdha, sigurisht që performanca nuk mund të jetë e njëjtë. Vin ndryshimi i lojtarëve, sa të vi përshtatja, mënyrën që trajneri do të implementojë tek mënyra e lojës, sa ta përthithin, dhe sigurisht kjo t'jep atë pak vështirësinë që skuadra të ketë vazhdimsi. Ne kemi qenë gjithmonë kritik me veten tonë, edhe pse jo në media. Unë personalisht i shmangem pa kritikave në media për lojtarët e mi. Mendoj që çdo gjë duhet të rritë brenda dhomave të zhveshjes. Dhe për dalë aty ku thatë pse tani që po bëjmë të fitore të rresht, unë mendoj që edhe pse kemi vështirësi shumë, edhe pas janarit plus largia na e dëmtuar edhe lojtar, skuadra po vën në dukje shpirtin e karakterit, para të grindën që ka një skuadër që do të fitojë edhe me vuajtje, pra për të luftuar dhe për të dhënë atë 200% e vet. Gjithsesi, në këto momente që ne flasim, pas javës së 31 të kampionatit, përsëri Tirana është me minus 7 pikë nga skuadra që ishte vjet. Unë kam thënë në fillim që ku ka më mirë që barometri tjetë po skuadra jote. Por, skuadra e vjeqme ka e ndryshim të madhë. Skuadra e vjeqme u ndërtu dhe nuk u prekë. Shehi, cila skuadër përveç Tiranës është më e fort momentalisht apo ajo që juve ju ka vendosur më shumë në vështirësi? Unë mendoj që jemi një kampionat shumë rivalizuar. Dhe këtë e tregojnë. Dhe po të shohësh skuadrat e fundit kanë më shumë pikë ndoshta se çdo sezon tjetër. Pra çdo përballje është e fortë. Unë në fillim kampionatit kam menduar që do të rivalizojmë me Partizanin dhe me Vllaznin. Dhe gjatë rrugës u forcua shumë e Ignatia, sidomos në janar, duke marrë lojtar cilësor dhe dihet një ose dy element cilësor kur është gjithmonë protagonist në çdo situatë dhe në gjithë golet e shënuara atëherë i jep forcë skuadrës. Pra, këto të katër skuadra mendoj që janë më të forta dhe më kompetitive. Mos harrojmë dhe Laçi që këtë fazë ose këto ndeshje të fundit po bën mjaft mirë duke u bashkuar këti grupi. Në këto takimet e fundit, ju keni thënë që nuk më intereson fare loja e bukur, dua vetëm 3 pikët edhe në fakt Tirana me të vërtet është treguar cinike. Tani, nëse ndodhë që ju e fitoni titullin kampion, a keni sa do pak frikë që nuk do të mbahen i mëndë? U mendoj që gjatë ditë viti ne kemi ndryshuar shumë dhe ndeshjet e parat, fazës parë, ishim ne ato që përëndonim lojë më të bukur.
edhe nga ju, specialistët këtu në studio, atëherë keni komplimentu Tiranën për lojën e bukur. Ka pas situata, për shembull ndeshje me Teutën Kub, ndeshje me Erzenin, kanë qenë në kuadrin e lojëve të mira, por unë mendoj që këtu hyn edhe dëmtimet. Jam shumë i kënaqur dhe nuk mendoj që të fokusohemi tek loja e bukur, sepse gjatë kampionatit ka dhe ndeshje të mira dhe ndeshje të qëndra. Nuk mendoj që ndonjë skuadër mbahet mend, ka luajtur bukur po s'ka fituar trofe. Dhe sa për batut në një nga këto ndeshjet e fundit, është dëgjuar që një tifoz i Tiranës ju ka thënë shej mos u bëj edhe ti si Simone Inzaghi, po thuaj skuadrës që të kaloi përpara. Tani çdo krahasim që bëhet me trajner thuaj, unë mendoj që është kompliment. Sepse Simone Inzaghi është trajneri i Interit dhe unë jam trajneri i Tiranës. Unë mendoj që skuadrat janë ndryshme, skuadrat kanë kontingjent ndryshëm, skuadrat luajnë module të ndryshme, skuadrat kanë kontingjent që i ndryshojnë lojtarët kokë me kokë kur duhet të bëjnë ndryshim. Kurse në këtë periudhë jemi duke bë, si themi, disi eksperimente, sepse ka lojtarë që luajnë gjatë ndeshjes 2-3 pozicione. Shejmos, ndoshta ky presioni i madh, sidomos në fazën e katërt të kampionatit, ju vendos shumë në vështirësi dhe nuk arrini dot që edhe t'i gëzoheni triumfeve. Dhe nuk ju referojmë vetëm juve, po të gjithë trajnerëve. Pra keni atë presionin të mendojnë për ndeshjen e radhës, sepse ajo vjen shumë shpejt dhe nuk e shijoni atë çfarë bëni apo arrini. Unë mendoj që të qenurit trajnerë asnjëherë nuk i ka për të festuar. Momentet e bukura dhe të lumtura të qenurit trajnerë janë shumë të pakta. Sepse edhe ti kur ke fituar ndeshje të rëndësishme, shumë shpejt vjen tjetra dhe duhet të mendosh për tjetrën. Ktu është dallimi i lojtarit me trajnerin. Dhe unë mendoj që në fund të kampionatit shtohet përgjësia, shtohet presioni, dhe këtë tek lojtarët kam kërkuar që presionin mos ta kenë në doza më shumë se normale, por t'i shtohet përgjegjshmëria për veprimet e tyre. Keni lënë futbollin e luajtur, keni thënë që nuk heq dorë nga ky sport, dua adrenalin. Tani e kishit menduar kështu, pra po ju rezulton vimi karrierës ashtu siç ju e kishit menduar? Unë kam thënë që këtij sporti kam përkushtuar gjithë rinin time, gjithë jetën time. Dhe sigurisht që ndryshon nga të qenëri lojtar në trajner. Dhe kur ti i futesh me kokë kësaj pune, sigurisht që do të shkëputesh, do të ndahesh nga miqtë tuaj. Por kjo adrenalina na është mësuar mënyra e jetesës me këtë, edhe pse ka disa situata ose momente që thu stop, do të bëj pushim. Gjithsesi, për t'ju rikthyer përsëri fushës së blerë, fakti që në derbi ndaj Partizanit do të shkoni me një diferencë pikësh, ju bën që të ndiheni më të qetë apo jo? Jo, para se të flasim për derbin, kemi ideja shumë të rëndësishme që është të shtunë me Teutën, sepse është krijuar kjo ideja derbi të shkojmë me pikët, por kampionati është me gjithë skuadrat, nuk është vetëm me derbin. Pra fokusi jonë është gjithë tek ndeshja e Teutës, pas asaj të kemi kupës, dhe deri me 17 maj që është derbi, kemi kohë për të menduar, sepse situata mund ndryshojnë, lojtarët mund të mungojnë në lojtar, mund të rikuperohet ndaj tjetër, kështu që është komplet tjetër gjë derbi dhe fokusi jonë është vetëm tek takimet e ardhshme, tani është së shpejti. Në sfidat e fundit ka ndodhur që Tirana të triumfoi dhe të marrë pik në minutat e fundit me autorët e golave, me Nikshin, Hilën apo Hasanin. Tani, mendoni realisht, është fat apo është forcë karakteri? Shiko, futbolli është, ose një ndeshje futbolli është kur i bie mirëbilit dhe kur dy herë, një në fillim dhe një në fund. Dhe sigurisht që momentet e fundit janë shumë të rëndësishme të ndeshjes, si për të kërkuar rezultatin pozitiv, si dhe për të mbrojtë rezultat. Dhe skuadrë në dyja këto komponent ka vepruar mirë. Edhe kur kemi qenë në avantaj, skuadrë ka qenë e fokusuar që nuk ka pas dy mendime në kokë. Dhe unë mendoj që nuk mund të ketë dy mendime në kokë, si këtë të shpërqendrojnë. Në qovë se jenë avantaj, mendimi parë është që këtë avantaj unë duhet të ruaj dhe pse jo ta dyvishoj. Por, jo me dy mendime në kokë. Dhe pastaj, kur ti kërkon që ta fitosh ndeshjen, mendimi parë dhe i vetëm është që ti duhet shkosh dhe të ngulmosh deri në fund për të arritë të qëllim. Shej, deri tani si ishin pyetjet e mia, besoj nuk ju kanë vendosur në vështirësi apo jo? Unë mendoj që nuk ka
pyetje të keqe, por ka përgjigje të keqe. Gjithsesi, un e kam kërkuar një ndim të vogël nga gazetarët e rinj në Thojza, që besoj do të kenë shumë pyetje interesante për ju, e që do t'i shohim tani. Gjiani, ka gishke kjo dhe? Ska. Profesor, urime për çmimin, Bjeli duke morë çmime, dhe është ta bëjë një pyetje të qik me spec. Bëhet penalti, minutën 90, edhe ke mundësi ta futesh vetën në portë. Do futesh e vetë, apo do ma besoj e mu penalti, ta presë penaltin. Tani, faleminderit Visar për urimin, a e kupton vetë që çmimi im nuk merret pa ato, kështu që janë ato pjesëtar të çmimit, kurse për sa i përket penaltisë, ka disa momente që futëm në unë stërvitin nga to pas thires që profesor Suleman Mema më bëri tek kombëtare veteranëve. Edhe mundohem dhe njëherë kur është ditët që jam kështu si pa ngarkesë të futëm në unë stërvitje, edhe Visare ka pa që unë jam pothuaj se i marrëm tani, kështu që qoftë dhe penalti minutë 90, pa tjetër që Visare ta futë që në portë edhe për balë së musit më të mirë në botë. Profesor, urime për çmimin e trajnerit muajt, e ke merituar plotësisht, por desha me të pyet, si është më mirë, ta kesh Lula në shok skuadre, apo lojtarë dhe ti trajner? Unë mendoj që më mirë të të kem lojtarë, se sa të jemi shok skuadre. Se për kemi qenë shok skuadre, ti ke qenë premtues i ri, kurse unë kam qenë mosh tjetër. Kurse tani, duke pas parasysh atë që ti ke, më bë më të letë për të bëzë zgjedhje dhe për të futë në fushë duke pas besimin tim të plot. Nuk ka ndodhë vetëm tek Tirana, por ka ndodhë tek Kuksi, pa që do të thotë që kam besim dhe më mirë është që të jesh lojtarë njëmë të sa të jemi shokë skuadë. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Over Sport, duhet të përshëndesit tifozat e mrekullueshëm të Tiranës. Përgazoj trajnerin tonë Nërges Shej që është përzilur trajneri muajit. Gjithashtu duhet të bëdhe një pyetje se cili është aseti i klubit dhe cili është aji person që ja kanë gjithu këtë epitet. I faleminderit. Tani aseti i klubit e reke dim gjithë që është Besir Iseni. Dhe kur ndonjëherë në fushë nuk dëgjon fjalën aset, ai mërzitet. Dhe tani Karapici që ja kanë gjetë të epitet, ka qenë goditur. Ka qenë goditur sepse unë mendoj që është i rëndësishëm dhe e kam thënë edhe para jush, lojtari më i rëndësishëm, një ndër më të rëndësishëm në skuadër është Besiri, sepse edhe ka pak minuta që luan, sepse 11 vete luajnë, ai stërvitet me të njëjtin pozitivitet dhe vendimet e trajnerit i merr po aq shumë me pozitivitet dhe është gjithmonë i busqeshur, i lumtur, pavarësisht luan apo s'luan. Dhe këto lojtar janë shumë të rëndësishëm në skuadër për të gjithë mbarvajtjen, për të gjithë frymën që fusën. Dhe tani ka pas shumë drejtë që ja ka vënë emrin aseti klub. Hola mister, felicidad por el premio. Quería hacerte una pregunta. Te extraña bien estos meses que no juego últimamente. Un abrazo. Sigurisht që na mungon, unë e përmenda edhe pak më parë, që ishte një lojtar që shpeshherë me performancën e tij na ka ndihmuar shumë. Nga ana sportive na mungon, por nga ana njerëzore ai vjen në çdo ndeshje, vjen dhe në stërvitje, kështu që është prezent. Sigurisht që përpos gjithë këtyre gjërave që thash që na mungon për aspektin futbollistik, për atë çka ai jep në fush, na mungon edhe për atë saltën që bën kur feston. Profesor, përshëndetje. Urime për çmimin si trajneri më i mirë i muaj, e ke merituar. Edhe kisha një dëshirë, a ka mundësi të lojë më i avancuar që do të shënoj ndonjë gol të sezon, sepse po lojë shumë brapa. Si me ndonë ti? Përshëndes dhe galo është mirë. Aleksi, do me lujtë më parë, ha? Aleksi është, po të shovë është lojtare që unë se asë njerë nuk e nëzirë, vetëm i ndeshë mund të nëzirë ndonjë minutë,
sepse e mendoj gjithmonë në atë konceptin tim që është regulatori i lojës tonë, është lojtari që edhe orienton në fushë, dhe ndoshta disa raste mund t'i edhe si trajneri i dytë në fushë, pra shumë i rëndësishëm për ne. Kërkon të lojë më përpara. Ka pas një rast në Rogozhin, kur Visari na doli, dhe e shof që po merrte dorezat me u fut në portë. I thash, në asnjë mënyrë ti, sepse do të futet një lojtar tjetër. Dhe pas ndeshjes, më tha që pse përsa unë jam mirë, si mund të fusë, më thash, një portier 1-20 në portë, kur ti hapi shanse kundërshtarit me qenë gjithmonë me godit portën. Kërkon të lundën mbrapa, tani kërkon të luaj para. Do ta mendoj Aleksi, se çfarë pozicioni mund të shkoj, por mendoj që ai sulmuesit edhe mund të shkoj, sepse duke fol çorin ton dhe kundërshtarin. Profesor, urime për çmimin e merituar, kam një pyetje për ty. A ke besuar se dëshënoja ka shumë gola, apo kam shënuar më shumë se sa ke menduar? Nuk e mendoja që dëshënoja ka shumë gola, po kur e pash Florenë që ti kishe performancë të mirë, dhe zakonisht unë tani nuk kam një karrierë të madhe si trajner. Kam mund të kemi 160 ndeshje, por duke qenë dhe futbollist, mendoja që luaj edhe pozicion që lojtarja me të majtën zor se mund të jepe penalti me godit. Ti me saksi, me performancën të ndë, ma ke ndryshu këtë mendim që mund të godasësh edhe penalti, dhe shpresoj që të shënosh më shumë. Sepse me atë çka po jep, mendoj që ti jesh goleshënuesi i ligës, por të kesh edhe disa gola më shumë, por momentet caktuara do të pasosh në shoku. Përshëndetje profe, shpresoj ti jesh mirë. Pyetja ime ishte, cili nga ekipet është ekipi më i mirë sipas shehit, ai i vitit kaluar apo ky i këtij viti? Të uroj suksese dhe shpresoj që ta mbyllni sa më shpejt çështjen për titull. Të përshëndes. Tani kush është Oçollari? Kush më thot kush është ekipi më i mirë, ai i vjetshmi apo ky i vjetshëm? Unë mendoj që dy skuadrat janë të mira, edhe pse ndryshe nga njëra tjetra, edhe për shkak të elementeve që ka pas, por i gjerë e sigurt që kur ke ikti, kam bërë shmo si ti tri edhe e kam pas si pikë kryesore që Oçollari duhet ri në skuadër, dhe mos bëj këtë krahasimet, por i gjerë e sigurt që ti na mungon. Profe urime, plotësisht i meritu trofeu, të rëjë që të marrë sa më shumë tjerë. Unë kam dy pyetje. Njëra është, nëse do kishe mundësin që të riktheje një nga lojtarët e larguar në ekip, këtë do riktheje dhe pse pikërisht do riktheje Gjigjen? Dhe pyetja dytë është, çfarë të shkojë në mend kur doje të më zëvendësoje në derbi? Tani ky bë dy pyetje, ti bën një, ky bë dy. Parën e pyet dhe jep përgjigje vet. Këtë doje të ktheje, do të thosh Gjigjen, kështu që s'po i përgjigje fare se ky vet pyet vet përgjigjet. Kurse në derbi e kam thënë shpesh që bendoja që në atë situatë kur ishim u donë lojtarë që të vuan të më shumë në aspektin defensiv, dhe duke pas parasysh edhe që Redoni humbi dhe penaltin, mendoja që ana psikologjike do të ishte e rënë, dhe u bë gati ndrije, por në momentin fundit e ndrova, sigurisht që kur del që Gjigja bën dy gola dhe na jep fitoren, atëherë pas kam bën mirë që e kam lënë në fushë, edhe pse e thash është një vendim i momentit. Ishte situatë që nuk është se do bënë ndrik kok, duhet të zbrisim një lojtar në mbrojtje, duhet të fusim një tjetër mes fushës, zbritëm Aleksin, dhe sigurisht që një nga sulmuesit do sakrifikonte. Por këto ishin arsyet që mendova me ndru. Dhe shqyrë se ndrova, sepse u bo legjendë kë punë kështu. Pas në e fillu në gjithë kush tha përgjigje, kush nuk tha. Dhe mendoj që ishë veprimi momentit. Dhe ka pas edhe raste që kemi mundu ta zëvëndësojmë. Por gjithmonë e kemi zëvëndësu kur e i ka qenë moment që
nuk ka qenë mirë fizikisht. Me që i vutre dy pyetjet e Gjigjës për të treguar një prapasken kur mendova këtë idenë që të përfshija edhe futbolistët në këtë intervistë dhe kur i shkruajta Gjigjës, ishte i pari që i kishte gati 4 apo 5 pyetje dhe gjitha i kishte shumë interesante. Edhe mendova që nëse nuk do bëje futbolist, i sigur që Gjigja mund të bëje edhe gazetar. Po Gjigja normal se është nëse Azerbajxhan atje dhe do vetëm të ketë kontakte me Shqipërinë, por edhe Gjigja ku ka shkuar atje na kanë bombarduar me pyetje edhe gazetarët e Azerbajxhanës për Gjigjen, sepse edhe ato e cilësonin si një blerje shumë e mirë e Karabak. Urime Gesit si trajneri i muajit. Pyetja që un kam për Gesin është kur do festojmë mbas ndeshjeve siç kemi festuar kur kemi qenë futbollistë. Edhe Osmanin e mora në intervistë? Pyetje. Shikoj. Ai e bën pyetjen kot sepse ai e din shumë mirë që ne kurse si nuk mund të festojmë. Sepse ndryshojmë pozicionin dhe kështu si jemi gatuar dhe unë dhe ai nuk festojmë më sepse kemi mendin tek neshja tjetër. Dhe duke qenë gjithmonë të mytë me mendime, me punën, si do ja bëjmë tjetrës, çat marrim të mirë dhe çat hiqim të tjetër kjo ka qenë ndeshje. Pra ka aq shumë punë dhe ka aq shumë dinamik pozicionet tona, kështu që nuk mendoj që do të festojmë ndonjëherë vetëm kur të kemi situatën, inshallah e kemi pozitive. Inshallah mbyllim sezonin me trofe atëherë dhe ne bashkë me lojtarët do të bashkohemi në fest. Sheju, shkon në mendje se kush mund të jetë personazhi i fundit që mund t'ju ketë dërguar një pyetje? Një hamendësim. Ta shohim. Si di? Okej, okay, shohim. Gjes, si ndihesh që je trajner më i gjatë në epokën e Alit? Si ndihem? U mendoj si mund të jetë presidenti që mund të ketë trajner kaq shumë në drejtim. U mendoj që kjo periudhë pas një bashkëpunimi me të gjithë hallkat e klubit ka sjellë në klub një mënyrë të mirë pune. Nuk mund të krahasoj me të tjerë, sepse u mendoj që Tirana gjithmonë ka pas dhe do të ketë trajner shumë të mirë. Mendoj që kemi punuar të gjithë në grup dhe kjo na ka sjellë rezultate sepse klubi përpos rezultateve të mira dhe qenjes gjithmonë kompetitiv dhe qenjes gjithmonë objektiv për të fituar trofe, këtë periudhë po bën dhe transfer të lojtarësh, edhe është një bashkëpunim mjaft i mirë, një besim që kemi të gjithë tek lojtarët e ri, dhe sigurisht më vjen mirë që jam kaq periudhë gjatë tek Tirana, unë kam thënë që e mendoj sikur do të rri gjithë jetën dhe ka momente që sikur është dita e fundit. Ky është pozicioni i trajnerit, por nuk di, shohim në vitet e vim mund të ketë një jetë gjatë. Shpresoj që të jem më jetë gjatë, pa të kem rekord që jam trajner më jetë gjatë në vazhdimsi, sepse ka pasur edhe trajner të tjerë që periudha ndryshme të kohës kanë më shumë neshje se mu në drejtimit Tiranës, pra që është i privilegji madhë që kam mbi që neshe në drejtim të klubit ka që madhë. Tani cila nga pyetjet ju duk më interesante, më ngacmuese? Tani këto, gjithë to më pyetjet ishin më shumë personale për vetën e tyre, por ju e cilësut që Gjigja ka fillu të marrë edhe leksione, më duket. Por edhe Gjigja për vetën e vetë e kishte prapë më shumë. Kështu që unë nuk më mend në futbollist që mbaroi karrierën ka vazhduar për gazetar. Kështu që nuk besoj edhe këto që janë këtu ti bashkëngjitë gazetarisë ku të lënë sportin. Shej, do të shohim edhe një foto të fundit ku jeni ju po në kohë të ndryshme dhe dua të më tregoni diçka çfarë ju mungon nga ajo periudhë apo për të më bërë ndonjë krahasim. Të dyja fotot janë duke orientuar njerëzit. Të dyja janë me i këtë mështrim ndryshe, por ajo foto e qenurit
kapiteni i skuadrës atje, duke se është ndeshje Europa Ligës, dhe ke fushën e shef një këndvështrim tjetër, më kanë ndihmu për ta pa në këtë këndvështrim që jam tani. Sepse mendoj që në ato pozita kam pas edhe vendimarrje dhe orientim taktik të skuadrës që më kanë ndihmu për të qenë këtu ku jam tani. Sigurisht që janë foto ndryshme, shoh këtu më shumë thinja, mjekra e zbardhur, sepse mendja është gjithmonë në punë, por janë të lidhur me njëra tjetrën dhe nuk mendoj që karakteri i njeriu ndryshon kur është futbollist dhe kur është trajner. Edhe pse nuk ka kaluar shumë vite, mendoj mund të jenë 6-7 vjet që duken pak, por janë dhe shumë intensitetin që ka jeta tani duke qenë trajner. Juve e keni shprehur hapur që këtë sezon e doni me patjetër tripletën. Superkupën e keni marrë, doni të merrni Kupën e Shqipërisë dhe titullin kampion, por unë nuk po ju pyes për këto, se për këto ju pyesim te studio e Tibo Golit. Pyetja ime është, i keni arritur të merrni dy çmimet e Oversportit. Synoni që të bëni edhe triplet trofesh këtë sezon, sepse na ka mbetur edhe një muaj për trajnerin më të mirë. Ky ka qenë viti mbar për ne si skuadër dhe për mua personalisht. Edhe pas trofeve me Tiranën, kampionat, Superkup, fitove trajneri i vitit në janar. Kam fituar dy trofe të Oversportit dhe trofeu që do doja më shumë dhe që do vlerësoja më shumë tani këto momente do të jetë i Oversportit për muajin e fundit. Pse? Sepse ai përkthehet shumë kollaj, me qofë se më marrë trofeun e Oversportit muajin e fundit, do të thotë që skuadra ime ka bërë mirë, skuadra ime ka fitu në ndeshjet, dhe duke fitu në ndeshjet, atëherë ishkem shumë afër dhe jemi triumfues në fund. Shej, faleminderit, ishte kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit juve.